Red bëni gati. Të ndërzoga vet. Xhami, lutni. Red bëni gati. Të ndërzoga vet. Xhami, lutni. Smile, how's you? Ne ku kemi snia ti çështë. Merremo flight. Ta. Edhe ta po çe. Hajde. Çe. Ha, e kemi. Hajde, hajde. Jënë djekur të gjitha fshodrat, popullësia disa ka nikur në drejtimit të Shqipë. Kur dhe është me të shuar? Shama, shama vilë. Jo, ti vetër, veç kemi në... Qot, nërë ka së në qot. Jo, 100 vjeqare, pra, e zëmberave, pra, që... I ka bo balë gjitha, stuhive.